Këtë të djelë në drejtësia në Kosovë ndiq një pjesën e dytë e emisionit për rëmbimin në Prizren. Si u liruan dytë arrestuarit e fundit në Prizren? Djemë kanë shu, ka ardhë ndimi për me mbiru. Shkakët nuk e di pse. Nuk kemi ditë asë si po liruan asë qysh. Qfar rëfen Leonard Veshalli pas daljes nga burgu? Alti jam pytje. Kër me ka ras altin mungoj. Tre përtire një se falj, një se ma hece. E din shpirti jam shako me kune. Këm ka shtia ty, të mrashu plaka, të mpsuta në telefon, kime pol. Me mos me se merën qatë. Si ndëgjoj policia të shtënat me armë zjarën da i dajet gashit. Ta është gjutje me armë, së më duke të krisë me mje kjo. Shtëna me armë zjarën, në fërsit spitalit regional. Po që ka hojnë lezi me kjetë të më në da i lezi me. O që me shëmë ka po me të. Drejtësia në Kosovë, gjdo të djelë në ora 21. Dërsa repriza të mërkurën në mesditë.